si thonë një reagim edhe faktori ndërkombëtar në lidhje me këtë incident. Për sa i takon rolit që sot ka presidenti i Republikës, unë vlerësoj jashtëmarrëse shumë, më shumë se çdo president tjetër, edhe ai që ishte përpara tij, për faktin se ky me të vërtetë po vendos një standard tjetër edhe në bashkëpunimin kryeminist president. Po diskutojmë se po diskutojmë se është një garanci shumë e madhe, shumë e madhe. Një mbrojtje nga aventura e një kryeministit, pra i vendos një lloj prite institucionale edhe një kryeministin në raportin ligjor dhe kushtetues. Dhe kjo është fare e kuptueshme. Okay, se dua të pyes pak për atë që ka aluduar media. Është e vërtetë që zoti Meta i ka propozuar kryeministrit që mos e cakton në këtë post delikat, cakton një post tjetër, merre vetë ministrinë e jashtme me drejtuar cilat në dijenin time ka qenë dalja e shefit kabinetit të presidentit në një studio që ka deklaruar, po besoj që o ka qenë një budallëk me brirë thënia e shefit kabinetit, ose do të ishte një fatkeqësi e madhe që presidenti të bashkohet me këtë logjikën që sapo dëgjuan tani, për të gjykuar që shteti shqiptar në çdo pozicion qoftë mund drejtohet kështu. Që shteti shqiptar mund të drejtohet me filozofinë që pavarësisht se shtot kushtetuta dhe ligji, unë jam burr dhe unë do ta gjykoj kështu dhe unë do bëjam faktor, nuk mund të bësh faktor te asaj që të ka kornizuar kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Është fatkeqësi e madhe që pa dashur kanë bërë një autogol të madh. Faktin që presidenti na që nga i denjë për që një ministër tjetër, dakord, po nuk na që nga këtu, po kush ta jep të drejtën ta vlerësosh më zotë. Ti kupton sa e rëndësishme është, shikoj mua vjen keq për të dy kolegët që kanë bërë ballë. Me gjithë respektin absolut për dy, por është vërtet shumë e rëndë që ti votohet, është votuar Edi Rama. Është votuar si askush më parë. I pëlqen Nardokës apo kujt tjetër? Kjo është problem tjetër, më lejo. Sëndërpreva fare sa do që votohet me grupet e tjera me të. Është votuar i vetëm. Ai është votuar edhe përballë këtij presidenti që në rast si unikal në botë o zotin Dogan. Ky vodhë zgjidhet. Të lutem ti e shpjegoj logjikën e Metës dhe ajo është logjika. Meta ka shumë rëndësi element. Mos thuaj se votoi, i vodhë zgjidhet. Më lejo që